Përshëndetje në e dashur. Ka shumë kohë që nuk jemi parë, ka kaluar ditë dhe muaj pa i dëgjuar fjalët e artës, por ja që ku jam kthyer më fuqishëm se kurrë dhe jam shumë e lumtur që ke marrë iniciativën të jesh këto. Do të flasim sot për gjërat bukura ashtu siç dim ne të bëjmë së miri, gjëra të rëndësishme për jetën, për edukimin pozitiv dhe edukimin ton mbi të gjitha, sepse nëse ne nuk edukohemi as fëmijët nuk mund të edukohen. Kjo është më së e ditur dhe tani më e kemi kuptuar nga kjo faqe. E ke parë që edhe emrin e ka ndërruar faqja. Do të thënë nga edukim nga arta kemi bërë online arta, është një faqe që mbahet më lehtë mend dhe është më e lehtë për ta prononcuar, për ta thënë, dhe të gjithë ata që nuk e di në rrethin tënd, ti mundesh ta transmetosh dhe ti tregosh që emri ka ndryshuar i faqes. Gjërat e bukura që dua t'i ndaj me ty sot janë 3 ato gjëra që nuk kanë diskutim, kanë vlerë jashtëzakonisht të madhe dhe që dua që ti inkulkosh në mendjen tënde dhe në shpirtin tënd. Është koha, mos diskuto me kohën, leje të tjerët që të miren me ato gjëra që mendojnë, se ka kohë, hajtë se nesër, mas nesër, jo. Ti, gjithçka që dëshiron të bësh, një projekt, një dëshirë, një gjë për të krijuar, për të shku dikon, për të taku dikë, tani. Mos e lë për nesër, po bëje tani. Nëse dëshiron që ti thuash diçka dikujt, kape telefonin, thirrë dhe thuaj, apo takoje. Nëse dëshiron që të krijosh diçka, kape motivimin tënd me dorë dhe hidhju projektit dhe bëje. Nëse ty të ka kërkuar fëmia gjatë ca muajve, ku diun diçka, kape veten tënde dhe thuaj, hey, unë do ta bëj këtë për fëmijën tim. Tani, mos diskuto për këtë. Vlerë ka të madhe jashtëzakonisht dhe transmetoja dhe fëmijës tënd këtë, sepse kur ti e inkulkon tek vetja jote, mundesh ta investosh edhe tek fëmia yt. Gjëja e dytë që dua të transmetoj sot është je drejt. Je drejt në e dashur sepse drejtësia gjithmonë do të fitoj. Edhe nëse të tjerët rreth e përqark ty do të mundojnë të ulin, të njërojnë, të shajnë, me metoda të ndryshme, ti nëse je drejt do të fitosh gjithmonë. Drejtësia do të fitoj gjithmonë. Je drejt, si mund t'jesh e drejt? Je drejt duke dëgjuar veten tënde dhe shpirtin tënd. Dhe gjëja e tretë që dua të transmetoj është beson Zot. Beso në Zot sepse besimi në Zot do t'i hap dyert gjithmonë në jetën tënd dhe kurrë do t'jesh e humbur dhe këtë transmetoja fëmijës tënd. Eja tek faqja online arta në Instagram dhe besoj që aty ka diçka dhe më shumë për të lexuar apo për të komentuar.